Edhe në Shqipërinë ndonë se shifrat janë të pakta dhe të paazhurnuara. Tregojnë se numri personave që kanë probleme të shëndetit mendor kanë pësruar rritje të frikshme. Spitali psikiatrik Sadik Dinçi në Elbasan aktualisht ka 309 pacientë hospitalizuar dhe rritja e shifrave pranohet nga nëndritori teknik i këtij spitali Andi Andoni. Si paraqitet situata në spitalin psikiatrik të Elbasanit? Situata në spitalin tonë aktualisht është e menaxhueshme. Në momentin kemi një numër prej 309 pacientësh të hospitalizuar pranë spitalit tonë, por mos harrojmë që kemi mbulojmë tre qarqe, qarkun Durrës, qarkun Korçë, qarkun Elbasan dhe bashkinë Lushnjë. Pra të gjitha pacientët këtyre qarqeve hospitalizohen në spitalin tonë. Mjeku psikiatër ngresh shqetësimin se po rritet numri të rinjve që shfaqin probleme të shëndetit mendor, si pasojë abuzimit me substanca. Pavarësisht se vihet re një rritje e lehtë e numrit të shtrimeve, kjo për disa arsye, no? Arsye parë është sepse ka një qasje ndoshta më gjithëpërfshirëse të pacientëve pranë mjekëve të familjes, pranë profesionistëve të shëndetit mendor, dhe arsye dytë që është më kryesore, ja, është si pasojë abuzimit me substanca. Kemi rritje të numrit të shtruarve po në moshat e reja. Sepse spitali jonë trajton pacient mbi 18 vjeç, këto kohë fundit kemi vërejtur që ka shumë pacient në moshat 18, 19, 20, 21 vjetë që kryesisht vjen si pasoj abuzimit me substanca, pra në qërgullime umori apo qërgullime psikotik në teren të abuzimit me substanca. Kjo ka sjell një rritje të numrit të shtruarve, një rritje të numrit të konsultuarve, një rritje të problemeve sociale që has kjo lloj kategorie njerëzish. Sa është kapaciteti i spitalit psikiatrik në Elbasan? Kapaciteti i spitalit shkon deri në 315 shtretër. Pasnjëherë nuk jemi munduar gjithmonë që mos e mbushim spitalin plot, sepse kemi pasur vështirësi vendesh. Dhe duke u munduar sado pak ose duke munduar sa më shumë për të bërë sa më shumë dehospitalizime, duke qenë se spitali jon ka dhe një numër të konsiderueshëm ose të madh pacientësh të hospitalizuar prej vitesh. Dhe qëllimi jonë ose synimi jonë kryesor është dehospitalizimi i kësaj kategorie njerëzish, pra përshtatja e këtyre pacientëve në komunitet, të jenë të aftë të veprojnë, të jenë të aftë të kujdesen për veten, të jenë të aftë në bashkëpunim me shërbimet sociale të bëjnë një kurs, të marrë një bonus qiraje dhe të funksionojnë normalisht në komunitet. Pse janë rritur rastet me problematika të shëndetit mendor? A mendon se janë shkaqe që ekonomike dhe sociale ato që ndikojnë? Ka një mori shkaqesh, por ajo që dua të theksoj është edhe kjo pjesa e abuzimit me substanca dhe alkool, që ka quar në një rritje goxha të ndjeshme të rasteve me probleme të shëndetit mendor, kryesisht si pasojë abuzimit me substanca, aksesi i të rinjve ose qasja të rinjve me substancat e ndaluara, tipit kanabis, kokain, ka sjell në rritje edhe të shtrimeve në spital. Gjithashtu është edhe pjesa e stigmës, pjesa e mos pasjes e informacionit, pjesa e mos pranimit të problemeve që mund të ketë një pacient nga ana familjarëve, mungesa e mbështetjes familjare, mungesa e mbështetjes sociale, distancimi nga shoqëria i pacientëve tanë. Gjitha këto janë një mori faktorë që sjellin në rritjen e numrit të hospitalizuarve. Ekspertët tërheqin vëmendjen për kapjen e kotur problematikave të shëndetit mendor. Sipas të dhënave globale, çdo vit preken prej sëmundjeve të shëndetit mendor 19% e popullsisë së rritur, 46% e adoleshentëve dhe 13% e fëmijëve.